Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka vijuar turin e takimeve me tregtarët e shumicës në Fier. Në një bashkëbisedim me tregtarët, Basha u njoh me problemet e biznesit. Jam me 5 diagnoza, un kam heq kancerin në gjithë. Tani kalojmë tek bizneset e tjera, çfarë na ka bërë ai që janë të merruar njerëzit, nuk gojnë të dalin. Më janë sekuestruar 2 mjete me dokumenta të rregullta. Përballë biznesit të vogël dhe qytetarëve, kryetari demokrat bëri disa premtime për ulje taksash apo fal në kamat vonesave të energjisë. Do tjetë ulja më e madhe taksave që ka përjetuar në njerë këtë vend. Duke nisur me taksën e biznesit, tatimin, bifitimin, uljen me 6%, pra nga 15% që është sot në 9%. Së dyti, taksat për biznesin e vogël. 90% e biznesit shqiptar është biznesi vogël dhe gjysma ti është biznes familjar. Do të taksojmë me 4 fasho. Deri në 2 milion lek të reja, pra deri 20 milion lek të vjetra, do të paguaj biznesi vogël vetëm 100 mijë lek të vjetra në vit. Si kryetar i Bashkisë Tiranës, Lulzim Basha do të mbahet mend si mashtruesi dhe dembeli më i madh. Lulzim Basha nuk mund ta besojë dot sot askush. Premtimet e tij nuk bëjnë asgjë, vetëm se e kthejnë Shqipërinë mbrapa në kohën e borxheve të mëdha dhe të krizës ekonomike.